Në konferencën interparlamentare në kuvënd, fokusi ishte vënë mbi transparencën gjatë harxhimit të parave publike. Vetë titulli i seancës, Fuqia e Arkës, për deputetët e Bashkimit Evropian ishte sfidues për t'i prezantuar praktikat dhe kontrollet për menaxhimin e parave publike. Investicitë të Evropskata Unies se zgolemuva ati... Investimet nga Bashkimi Evropian po rriten, si që po rritet edhe siguria e Balkanit Perëndimor. Mund të them se vendet e Balkanit Perëndimor dhe BE-ja janë lidhur dhe kështu mesazhi ynë për miq të anë të Balkanit është, si që ta zonja Mogherini dhe Juncker në vizitën e djeshme, dyert për vendet e Balkanit Perëndimor tani më janë të hapura dhe ka rrugë të qartë e cila çon drejt BE-s dhe ne jemi të gatshëm bashkë ta kalojmë atë rrugë. Pa kontroll efikas nga ana e parlamentit, mbi harxhimet e mjeteve të buxhetit, nuk do të ketë demokraci të shëndetshme parlamentare, respektivisht nuk do të ketë kontroll ndaj pushtetit ekzekutiv. Këtë e deklaroi kryeparlamentari Tala Xhaferi, i cili qëndroi shkurt në seancë. Për shkak të agjendës së stërmbushur, më njëherë pas fillimit të konferencës, ai u largua nga seanca. Ka pasur kontroll efikas mbi buxhetin, pushteti ekzekutiv po bëhet i fortë dhe ngrihen mbi dy degët e tjera dhe po tjetërsohet nga shoqëria dhe nga qytetarët. Kjo krijon kushte shumë të favorshme për përhapjen e korrupsionit, prej të cilit profitojnë vetëm elitat e ngushta politike dhe të biznesit, kurse qytetarët përfitojnë vetëm pasojë negative. Eurodeputetët i prezantuan praktikat dhe mënyrat e sjelljes së buxhetit të Bashkimit Evropian, si po miratohet Arka dhe kush ka kontroll mbi shpenzimet e parave. Shuma e parave është enorme, sepse bëhet fjalë për buxhet prej 155 miliard eurosh. Komisioni Evropian është shtytës i këtij procesi. Pavarësisht kësaj, çka do të thotë Parlamenti Evropian, Komisioni është ai i cili e menaxhon procesin e buxhetit përmes përpilimit të draft buxhetit dhe patjetër ata janë të përfshirë edhe në funksionin mbikëqyrës, kanë funksion drejtues dhe funksion të ndërmjetësimit. Harxhimi i parave të popullit, respektivisht transparenca e tërë procesit, me vite ishte cekur në raportet e Komisionit Evropian për vendin. Bashkimi Evropian ka drejtuar kritika të ashpra për keqpërdorimin e buxhetit shtetëror, i cili mbushet me paratë e qytetarëve. Dhe në vend që të shihet, të paktën, dëshira për përmirësim të gjërave nga ana e politikanëve vendas, ata para të huajve më njëherë pasi mbaruan fjalimin, kërkuan pauzë për kafe, për, siç thanë ju formalisht, të mund të zgjohen dhe t'i hapin sytë, sepse ora 10 është herët për të pasur debat.